Qarku Shkodër vijon të përballet me problemin e përmbytjeve. Konkretisht një pjesë e territorit të bashkisë Shkodër dhe Vaudes ndodhen në ujë prej disa javësh, si rrjedhojë janë shkaktuar dëmet e konsiderueshme në këtë zonë. Por ditët e fundit disa zona të këtij qarku janë shoqëruar dhe me rreshtje dëbore. Natyrisht problematikat më të mëdha hasen në zonat malore të Veriut. Një prej tyre është ajo e Kelmendit. Kjo zonë ka 10 ditë që është izoluar nga dëbora. Denoncimi vjen nga kryeu i Partisë Demokratike në Malsi të Madhe Anton Kokaj. Nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook, Kokaj shkruan se rrugët janë të pakalueshme në Vermosh dhe nuk ka as energji elektrike. Sipas tij, pushtet e lokal në këtë rast bashkia Malsi e Madhe Hesht dhe banorët kanë mbetur në mëshirë të fatit. Kelmendi ka 10 ditë që është izoluar pa energji elektrike dhe rrugët janë të pakalueshme në Vermosh nga rreshtet e borës, askush nuk ka ndërhyer për të hapur rrugën e kësaj zone. Sot banorët janë në mëshirë të fatit, pa ushqime, pa mjekime, pa drita, pa asistencë nga administratori zonës, i cili Hesht edhe bashkia Hesht drejtohet për katës Heshtin. Ndoshta nuk e kanë të qartë detyrën që kanë ndaj malësorëve. Është jetikësh bllokimi këtij aksi dhe kërkohet ndërhyrje më njëherësh me shkruan Kokaj.